Ajo është padyshim një nga ngjarjet më të rënda të ndodhura gjatë regjimit komunist në vendin tonë. 22 jetë të humbura, familje të përfunduara në internim dhe fëmijë që u rritën pa njërin prind. Ngjarja e bujshme e bombës në ambasadën sovjetike e vitit 1951 vjen nëpërmjet një libri saj dokumentuar nëpërmjet dosjeve të saj, po aq dhe nëpërmjet përjetimeve të familjeve që u përballën drejt për së drejti me të. Osman Kaceli, i cili është një prej familjeve që ju desh të vuaj pasojat e kësaj ngjarje, e sjella të për publikun me anë të librit të tij të botuar së fundmi dhe që sot është prezantuar për publikun dursak. Libri titullohet 22 martirët e 26 kurtit 1951, ngjarjet e bombës në legatën sovjetike, i cili është botuar nga shtëpia botuese Jozef. Ka mbledhur sot në hollin e qendrës kulturore Aleksandër Moqësiu, miq të familjes Kaceli, të afërm të saj, autor në qytet dhe miq të librit. Në hapje të këtij aktiviteti, Teuta Dhima, punonjëse e bibliotekës së qytetit, e cila drejtoi takimin, u kërkoi të pranishmëve në sallë që të mbanin një minutë heshtje në nderim të 22 jetëve të humbura, martirëve të kësaj ngjarje. Autori këtij libri, i cili ka dokumentuar për të, por dhe ka përjetuar personalisht, shprehet se ka pasur si qëllim t'i tregojë shoqërisë se çfarë ka ndodhur në shkurtin e ftohtë të vitit 1951. Me anë të këtij libri mund të vren disa gjëra që kanë ndodhur mangut gjatë trajtimit të kësaj çështje, që në fakt është një çështje shumë e rëndësishme, sigur ta din të paktën gjysma shqiptarëve me qenë, kupton? E do kisha ndikim edhe në mbrojtjen e punëve, qoftë shtetit, qoftë shoqërisë. Ai shprehet se për fat të keq, sot jo të gjithë në vend kanë njohuri se çfarë ka ndodhur me ngjarjen e bombës në ambasadën ruse, një tregues i qartë nga ana tjetër se çfarë ka ndodhur me regjimin komunist. Është një ngjarje shumë e dhimbshme për ne që e kemi psu, por natyrisht duhet të ishte po kaq edhe për popullin, që të mos ishin përsërit skena të tilla, që në fakt edhe në përsërit, po në është ajo të kësaj mase. Autori i librit kujton se si familjet u përsekutuan brenda pak ditëve dhe gjithçka e sjell në këtë libër është dokumentuar nëpërmjet dosjes së saj, dokumenteve, rrëfimeve të familjeve që përjetuan tmerrjen e humbjes së njerëzve të tyre të dashur dhe bashkë me të dhe internimin. Kjo është ngjarja e ambasadës sovjetike që kanë ngjarë në 19 shkurt të vitit 1951 dhe pasaj me një veprim të tmerrshëm që kanë bërë ato drejtuesit e asaj kohë, ai që ishte vetëm komandant, që ishte një i poshtër, dhe me Mesheu, mrena ditës, organizuam një takim e thonë do vrasim 100 ose 150, do arrestojmë 100 ose 150 vete, do vrasim 10-15 për tyne, si tipi që malë kasaruos, për shemë, baba ami kasaruos. Edhe, kështu vendosi, familje të tyne do internet me në 30 ditëve. A që poshtër ishte, sa që arrestoj më shumë, pra arrestoj 220 veta edhe pushkatoj 22, jo 10-15, si që thonë, edhe jo 100-150 arrestoj, për 220, edhe familjet nuk i internojnë mërë në 30 ditve, po internojnë mërë në 3 ditve. Ato 22 veta, mirë ishtë, po thuj se kanë humë, shumë veta janë pa trashgëntarë, nuk i përmen njëri. Në prezantimin e këtij libri kanë referuar edhe emrat e njohur të letrave në qytetin e Durrësit.